Kërkon një prerje që bën diferencën, ejani në Empire Barber Shop në zemër të Staten Island. 1192 Forest Avenue, New York 1310. Jemi hapur çdo ditë për të sjellë stilin që meriton. E hanë, e shtunë, 9 të mëngjesit, 6 e 30 pasdite. E diell, 9 të mëngjesit, 3 pasdite. Çdo vizitë është më shumë se një rregullim, është një përvojë. Qoftë një prerje flokësh, një mjekër e skalitur në detaje apo një look i ri që s'ke pasur guxim të provosh më parë. Ne jemi këtu për të bërë realitet. Ambienti modern, atmosfera relaksuese, profesionist që e din saktësisht çfarë të duhet. Telefoni 718 682 1780 718 682 1780.